Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell një recetë me patate që mund ta përgatisni për drekën ose darkën tuaj. Është një nga ato recetat që përgatitet shumë thjesht dhe në fund fare del me shumë shije. Unë këtë recetë e përgatis gjithmonë për familjen time dhe të gjithë ne e preferojmë shumë. Shpresoj shumë që edhe ju kur ta provoni të bëhet një nga recetat e preferuara të familjes suaj. Tani le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Për përgatitjen e kësaj recete, ne do të përdorim 3 ose 4 patate të mëdha. Sasia e patateve që do të përdorni varet gjithmonë se sa antar jeni në familjen tuaj dhe se sa të madhe i keni tepsin ku do të përgatisni këtë lloj tave. Për mua 4 patate të mëdha janë mjaftueshëm. Në fillim, ajo që do të bëjmë është do të pastrojmë patatet, duke u hequr atyre lëkurën dhe më pas i ndajmë patatet në mes. Kur i ndajmë patatet në mes, tani thjesht do u heqim pak pjesën e mezit të patateve dhe duke u krijuar patateve në mes një hapësirë të tillë ku të kemi mundësi që të mbushim patatet me hargjin që do të përgatisim pak më vonë. Kur të pastroni patatet në pjesën e tyre të mesit, keni parasysh që patatet mos i lini shumë të holla. Pasi gjatë zjerrjes së tyre, ato mund të shtypen fare. Prandaj, mirë është që të hiqni shumë pak nga pjesa e mesit të patateve. Pjesën e patateve që ju hiqni gjatë pastrimit të mesit të tyre, nuk e hithni, por e presim në copa shumë të imta, në mënyrë të tillë që ta përdorim gjatë përgatitjes së mbushjes së patateve. Pra si që shikoni, unë të gjitha pjesët e mezit që kam hequr nga pastrimi patateve, i kam prerë sa më imët që kam pasur mundësi dhe më pas i kam lëngati për mbushjen. Pasi i mbaroni patatet së pastruari, i vendosni ato në një tepsi ose në një tenxhere dhe u hedhim ujë në mënyrë që të mos nxihen. Do i lëm patatet në këtë mënyrë derisa të përfundoj me pjesën tjetër të recetës. Tani që patatet i kemi gati, do të nisim me pjesën e mbushjes. Për pjesën e hargjit të patateve, në një tenxhere ose në një tigan, do të shtojmë vaj ulliri dhe aty do të shtojmë një kokër qep të grirë imët. Gjithashtu në tigan do të shtojmë edhe një ose dy thelpinj hudhre të prerë imët. Mos harroni që në tigan të shtoni edhe pjesët e patateve që i kemi prerë imët. Tani të gjithë përbërësit i trazojmë së bashku, derisa të shikoni që qepa, hudhra dhe patatet kanë filluar që të zbuten. Do t'i gatuajmë të gjitha së bashku në zjarr mesatar për të paktën 2 minuta. Dhe kur shikoni që patatet janë zbutur mjaftueshëm, megjithatë ju jeni të lirë të përdorni çfarëdo lloj erëze që preferoni. Gjithashtu hargjit mos harroni t'i shtoni edhe kripën, si dhe një luk gjelle me salcë domateje ose salcë speci. Nëse dëshironi, për këtë recetë mund të përdorni edhe domate të freskta, të cilat mund t'i qëroni nga lëkura dhe mund t'i hithni tek mbushja. Dhe më pas të gjithë përbërësit i gatuajmë mirë, derisa të shikoni që edhe mishi është gatuar mirë, edhe patatet janë zbutur mjaftueshëm. Dhe kur mendoni që mbushjen e keni gati, e hiqni nga zjarri dhe e keni gati për të mbushur patatet. Tani largojmë patatet nga uji, të cilat i kemi mbushur që në fillim në mënyrë që të mos nxihen, dhe i radhisim njëra pas tjetrës në tepsin ku do të përgatisim edhe tavën. I mbushim patatet me mbushjen që përgatitëm. Patatet i mbushni sa të keni dëshirë. Sa më shumë t'i mbushni patatet, aq më mirë del edhe kjo recetë në fund. Nëse dëshironi, në fund fare, patateve sipër mund t'ju hithni edhe pak djath të grirë. Unë nuk ju kam shtuar fare, por nëse dikush nga ju e preferon djathin, mund t'a shtoj pa problem në këtë recetë. Dhe pasi patatet i kemi mbushur mjaftueshëm, tani do të përgatisim lëngun me salcë domateje. Për këtë në një kot do të shtojmë ujë të ftohtë dhe një lugë gjelle me salcë domateje ose salcë speci, si dhe kripë. Dhe më pas të gjithë masën e trazoni mirë
dhe e shtoni si për patateve. Mirë është që lëngu të shkoj patateve deri në gjysmën e tyre, pra jo të mbulohen komplet patatet. Dhe më pas, tavën e mbuloj me një letër alumini ose letër përpjekje dhe e fusim në furrë në 200 gradë Celsius dhe e lëm që të piqet për rreth 30 ose 35 minuta në këtë mënyrë. Pasi kanë kaluar 35 minuta, e heqim tepsin nga furra, i heqim edhe letrën e pjekjes dhe e fusim tavën edhe për të paktën 10 minuta të tjera në 200 gradë Celsius. Edhe më pas, tavën e keni gati. Pra në total, për pjekjen e kësaj tave ju duhen diku te 40 minuta në 200 gradë Celsius. Dhe pasi tavën e keni gati, tani nuk na ngele gjë tjetër veç se ta servirim për familjarët tanë ose gjithashtu mund ta përdorni këtë recetë edhe kur keni miq dhe mysafir në shtëpinë tuaj, pasi është një recetë që me të vërtetë ka një shije shumë të mirë dhe ka edhe një sy shumë të mirë kur e vendosni në tavolinë. Jam e sigurt që të gjithë familjen tuaj do ta preferojnë. Është një metodë pak ndryshe nga mënyra se si mund t'i servirni edhe t'i gatuani patatet në shtëpinë tuaj. Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo recetë dhe nëse po, mos hezitoni t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndiqni dhe më komentoni gjithmonë në videot e mia. Ju uroj ditë sa më të bukura pranë familjarëve tuaj. Bashkë të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.